Allahu Dhul Gjelal thot në Kur'an, po a përmendi sa për ilustrim, ajetin 278-279 nga kaptina Bekare, ku Allahu ndalon dhenjen hua me kamat, me interes. Ja ju alladhina amanu ttaqullah wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasuli wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. O ju besimtar, frigojeni Allahut dhe braktiseni dhe lejeni çdo veprim në të cilën ka interes dhe kamat, riba. In kuntum mu'minin, nëse jeni besimtar për një mend, nëse jeni besimtar të mirëfillt. Fa in lam taf'alu, nëse ju nuk e braktisni kamatën, nëse nuk largoni prej veprimeve dhe shitblerjeve dhe pazareve dhe transaksioneve në të cilat në brendi ka dozë dhe norm të interesit dhe të kamatës, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, atëherë dini se me këtë veprimin tuaj ju I keni shpall luftë Allahut dhe të dërguarit të tij. Wa in tubtum, por në momentin kur vendosni të pendoheni dhe braktisni çfarëdo lloj shitblerje dhe tregtie dhe marrëveshje që në brendi ka elemente të interesit dhe të kamatës, nëse vendosni të pendoheni, falakum ru'usu amwalikum, juve me të drejtë ju takon pjesa bazike e pasurisë, domethënë parët e tua, jo përqindja e kamatës, ajo nuk është hisa jote, ato duhesh me refuzu, ato nuk e merr, I mban vetëm mjetet e tua, la tadhlimuna wa la tudhlamun, kjo është forma e vetme kur as ty nuk të bëhet padrejtësi, por as tjetrit nuk I bëhet padrejtësi. Ne ju them të drejtën, unë personalisht jam I gëzuar deri në një mas që këto vitet e fundit në shtetin ton, në vendin ton, në shoqërinë ton, janë marrë disa hapa serioz, konkret, po shihen, po preken, në raport me ata të cilët ushtrojnë këtë krim dhe mundohen më u pasuru në mënyrë të paligjshme, dhe falenderoj dhe jam mirënjohës dhe I gëzuar që organet e sigurisë po merren me këtë dukuri negative, nga se kamata është një smundje jashtëzakonisht me pasoja të mëdha e cila e shkatron një shoqëri. Prandaj uroj që instrumentet e shtetit të jenë edhe më të zellshëm në këtë fushë dhe të sankcionohen dhe të ndiqen penalisht dhe të marrin dënimin që e meritojnë gjithë ata të cilët e kanë zgjedhë këtë mënyrë të paligjshme, këtë rrugë të pandershme, që të pasurohen duke I futur dhe duke I zhytur të tjerët në borxhe marramendse, duke e përdor elementin e kamatës waliyadhu billah.